Nga parku arkeologjik i Bylisit, shfaqja miti i Amazonave u vum brëm në amfiteatrin e Liqenit, një shfaqje me motive nga antikiteti, ashtu siç janë dhe figurat e grave të asaj kohe, luftarake dhe të bukura. Këto heroina quheshin Amazona dhe nuk ndikuan pak në letërsi apo forma të tjera artistike. Kjo vepër është konsideruar si një kërcim teatr, pasi rifen legjendat e traditës greke nëpërmjet lëvizjes së trupit. Të gjitha ishin të stërvitura në harqe dhe shpata dhe konsideroheshin të barabarta me luftëtarët meshkuj në trimëri dhe aftësi luftarake. Në shfaqjen tonë përmes lëvizjeve dhe artit të vallëzimit, përpiqemi të sjellim atmosferën e jetës së Amazonave. Shfaqja jonë ka përfaqësuar Greqinë në festivale në mbar botën dhe ka patur shumë sukses. Lufta mes Akilit dhe mbretëreshës Penthesilesi ishte prezente në shfaqjen miti i Amazonave, e cila është zhvilluar në kuadër të javës kulturore greke në Shqipëri. Java kulturore greke zhvillohet në kuadër të javëve ndërkombëtare të kulturës, që kanë nisur në vendin tonë dhe kanë sjellë në skenën shqiptare artistë që rrëfen më shumë për kulturën e shtetit fqinj.